VMRO DPMNE e udhëhequr nga Nikolaj Gruevski pak para mesnatës dorëzoi listat e kandidatëve për deputet për zgjedhjet e 5 qershorit. Antarët e kësaj partie dorëzuan në KSZ listat për kandidat për 6 njësitë zgjedhore. Zëdhënësi i VMRO-s Ivo Kotevski theksoi se Komiteti Ekzekutiv dhe Qendror Partia konfirmoi përbërjen e listave dhe ata u dorëzuan sipas të gjitha afateve të përcaktuara ligjore për zgjedhjet e 5 qershorit. Tashmë KSZ-ja ka 48 orë afat të shqyrtojë listat për të vërtetuar nëse janë në pajtim me ligjin. Nëse ka parregullsi, partitë kanë kohë 48 orë të tjera të rregullojnë ato. Lista me kandidat kanë dorëzuar edhe dy parti të vogla, LPM dhe PSDM. Nga ana tjetër, zgjedhjet e 5 qershorit do të bojkotohen nga të gjithë partitë e tjera politike, përfshirë dhe tri partitë kryesore, LSDM, BDI, PDSH dhe partitë e tjera të opozitës shqiptare e Maqedonase.